do të gjyshi babës, edhe është teme një përtrim, po ashtu edhe emri Ramush është teme një përtrim. Ramush i parë, më thonë, ka qenë një plagum me sa duket në luftën e dytë botënore, edhe pas që ndërtu raportet mes Shqipnisë dhe ish Jugoslavisë gjithër, e kanë qunë Beograd për shërem, edhe nuk dihet kur ma, pa të dina, dhe më thonë, e Ramush i parë ka qenë djala Streti, ka pas vetëm një motër, dhe ajo nona e ka rritë, më thonë, edhe Ramushit ja kanë gjitë emnin e ri, nona ish Ramushit parë, edhe Ramushit ja ka falë hisën në Ramushit parë, sepse ajo ka pas një hisën në familjen tonë. Edhe sot e kësaj ditë, Ramushi trashëgon edhe si familje, po edhe si regullë, Ramushi e ka hisën e ish Ramushit parë, po fatë bashkësisht, dhe më thonë, jo fatin e ti, po shqyqyrë, dhe më thonë.